Izraeli ka intensifikuar bombardimet në Gaza duke lënë 100 të vdekur gjatë ditës së martë. Tanket kanë shkatëruar edhe të vetmit central energjie në rripin e Gazës, ndërsa kjo ishte dita me bombardimet më të rënda. Dhjetra palestinez, përfshir gra dhe fëmijë, u vran. Ndërsa përpjekjet diplomatike nga bashkësia ndërkombëtare dhe thirrjet për dhënien fund të gjakderdhjes ran sërish në vesh të shurdhur. Sekretari I përgjithshëm I organizatës çlirimtare të Palestinës tha se pas konsultimeve me Hamas dhe Xhihadin Islamik, dy grupet kryesore militante në Gaza, nuk kishte vullnet për një armë pushim humanitar për 24 orë. Të gjitha thirrjet për armë pushim në ditën e fundit kanë dështuar pasi të dy palët u shfaqen më të vendosura se kur për të vazhduar luftën. Ofensiva izraelite, e cila filloi më 8 korrik për t'i dhënë fund sulmeve me raketa të Hamasit në shtetin hebre, ka vrarë më shumë se 1100 palestinez, shumica civil, ndërsa 56 jetë janë humbur nga ana izraelite. Ndërsa kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu paralajmëroi se kjo do të jetë një fushatë e gjatë kundër Hamasit. Ai tha se zgjidhja e vetme e krizës është demilitarizimi I territorit palestinez.